Pikpyetjet e vrasjes së Ilaria Sulës në Itali, çfarë dëshmoi autori dhe misteri i motivit. Vrasja e Ilaria Sulës duket si skenari i një filmi horror. 22 vjeçaria shqiptare e cila rezultonte zhdukur prej një jave, u gjetë pa jetë futur në një valixhe dhe hedhur më pas në një zonë të pëllëzuar, 40 kilometra larg Romës. Hetimet zbuluan se autori i kësaj ngjarje tragjike është ishi dashuri i 22 vjeçares shqiptare Mark Anthony Samson, 23 vjeçari me origjinë filipinase, student për arkitektur, u arrestua pasi pranoi vrasjen pas disa orësh përballje me hetuesit. I riu akuzohet për vrasje me dashje dhe fshehje të kufomës. Më vjen keq për çfarë bëra, shprehur ai përpara hetuesve. Gjatë momentit të marrjes në pyetje, i riu nuk ka treguar motivin e krimit, ditën kur e ka kryer vrasjen apo dinamikën se çfarë ndodhi deri në momentin e fundit. Dyshimet janë se gjithçka ka ndodhur pas një debati të nxehtë mes të dyve, me shumë mundësi për shkak të fundit të marrëdhënies së çiftit. Përgjigjet në këtë pikë pritet i jap analiza e kamerave të sigurisë në lagjen ku jetonte i riu bashkë me prindrit. Aty dyshohet se ndodhi edhe krimi, e cila ishte në vitin e tretë në statistik në Universitetin e La Sapienzas, ishte zhdukur prej 25 marsit. Në orën 21 kishte dalë nga apartamenti që ndante me disa vajza të tjera pa lënë gjurmë. Para se të ikte kishte shkëmbyer disa mesazhe me ish të dashurin. Hetimet kanë zbuluar se ata janë takuar në një parking në rrugën ku jetonte 23 vjeçari. Dyshohet se në debate sipër i riu e ka goditur me thik disa herë shqiptaren dhe më pas e ka futur në valixhe dhe ka ikur për ta hedhur në një zonë disa kilometra larg Romës. Një ngjarje planifikuar nga ana e vrasit, komenton kriminologja Laura Todaro. Hetuesit do të analizojnë qeliza telefonike të Filipinasit. Sipas mediave, pas zhdukjes së Hilarias për të humbur gjurmët, Samson ka shkuar tek miqtë e viktimës për të pyetur mbi fatin e saj. Hetuesve ai u ka treguar se ka hedhur celularin e Hilarias në një puset. Por nga sa është konstatuar nga hetimet përpara se ta bënte këtë, Samson i ka dërguar disa mesazhe të vllait viktimës dhe ka postuar disa foto me qëllim për të çuar në drejtim të gabuar hetimin. Pritet që trupi të pajetës shqiptares t'i kryet një autopsi. Sipas asaj që shkruajnë mediat italiane, ka qenë vetë Samson i cili pasi është dorëzuar para hetuesve, i ka drejtuar ata drejt vendit ku hodhi valixhen. Ai tregoi se shkoi drejt vendit me makinë. Hetuesit po shikojnë edhe për qeliza telefonike të celularit të shqiptares pasi dyshohet se ai e ka përdorur gjatë kohës që ajo ishte raportuar e zhdukur. Nga ajo që raportojnë mediat, mendohet se ngjarja ka ndodhur në shtëpinë e Samson dhe prindrit e tij kanë qenë të pranishëm në shtëpi, por babai dhe mama e tij nuk janë aktualisht në hetim. Megjithatë, sipas të njëjtave burime gjatë pyetjeve të prokurorit, i dyshuari nuk ju përgjigj disa pyetjeve. Ai tha se futi trupin në makinë, mbylli një valixhe dhe hodhi në një lugin. Armën e krimit, një thik, ai thot se e ka hedhur në një kazan në një lagje të Romës, por deri më tani as thika dhe as celulari i Ilarias nuk janë gjetur. Familja e Ilarias Sulës jeton në Terni. Në shtëpinë e tyre ka kapluar zia. Nga vështirësitë e emigrimit tashmë u duhet përballen dhe me këtë tragjedi, siç shkruajnë mediat. Ilaria la babain pas nënën dhe vllain e vogël.